Te ky boti na thot pallat pa ashensor. Jo Allah, ku e pe ti që ishte pa ashensor? Jo, në gjë. Kush e kemi pa ashensor? Ja ashensor. Ja. Unë si vi vetë në ashensor, që dua në ashensorin, kur unë jam kat parë. Qysh ani, në det. Jo, se s'ma mban, e kam me frikë ashensor. Është e vërtet, unë ashensor e kam fobi, po ashensorin e kemi, pastaj të kesh burrin të punoj me ashensor, mos kesh ashensor në pallat, tani e të prove. Qysh nuk kemi ashensor në? Ja. Teta këtu ja, në gjithë ato. Shkallët vetë. A, për shtat pa qefsha, u bë dhe errësirë, tani na u fik dhe dritë. U ka më mirë se kështu. Erdha në shtëpi. Se dhe më ashensorin. Ciao!